Balbona, mirëmëngjes. Cila është kërkesa e punonjësve që kanë dalë në protestë ditën e sotme? Në fakt, janë... Shkëputemi për një moment të nderuar të rishikues nga gazetarja Balbona Davidi, ne jemi në lidhje drejt për drejtë, sigurisht që është një problem me sa duket me internetin. Flasim për protestën që ka nisur mëngjesin e sotëm punonjësit e Alpetrolit. Balbona, tani jemi rikthyer sërish. Po, edhe ne të dëgjojmë shumë mirë. Pra, janë duke kërkuar sqarime pse do të paguhen me pagën e luftës, ndërkohë që kanë qenë në punë. Janë të paktën 1500 punonjës të terrenit, siç shuhet ndryshe, këtu në kompaninë Alpetrol, që punojnë në fushën naftëmbajtëse Patos Marinës dhe që çuditërisht dhe me një vendim të pasqaruar dhe të pamotivuar sipas tyre, do të paguhen me pagë lufte. Ndërkohë që kanë qenë në punë, jo vetëm që kanë qenë në punë, por kanë sakrifikuar sepse në disa raste është dashur që të shkojnë në vendburimet e naftës në këmbë, pasi problemet me transportin gjatë kohës së karantinës tashmë janë të ditura. Nga ana tjetër, ka edhe një grup punonjësish të cilët janë grumbulluar me këtë rast, janë pikërisht ata punonjës të cilët janë përfshirë nga reforma dhe shkurtimet në Alpetrol. Kështu që unë në këto momente kam zotin Siri Mustafaraj, inxhinier në Alpetrol, dhe përparim shehun nga ana tjetër, i cili do të cilët do të na flasin përkatësisht për dy problemet, pra për pagën e minimizuar që do të jepe tashmë dhe për problemin e reformës që i ka përfshirë një pjesë të madhe të punojësve. Zoti Mustafaraj, ju jeni në Alpetrol prej vitesh, apo jo? Në 24 vjetë që punoj për kompaninë. Morët mësuat që do të ketë pagë për 260.000 lekësh për ju të terenit, kështu që e një që shkoni në punë në shtot ditë. Atëherë... Ja u shpjeguan? Jo, nuk kemi asë një shpjegim, asë një prononcim. Me ki gjerë se s'kemi asë sindikatë. Dhe kjo grumpimi, kjo mbledhja, është spontane. Ne morëm një thimin, u indinjuam, erdhëm për marë sjarime, nuk me sjarën kush, nuk ka një prononcim zyrtar, është një e-mail që ka dalë nga zyra pa dashi, i cili në njoftoj për këtë qështi, dhe të një përpresim sjarime, po me sa kuptojnë sjarime nuk do ketë, sepse këta hjetë matim pulsin kuptim në mirë tjallet. Po se ne nuk do ndjeshim, ta do na jemi këtë pagën, në të kundrë do detyrohen, do shta ta këthejnë. Por kjo varet gjithmonë nga i që delë zakonisht në Skype aty. Si e mendoni këtë situatë 260.000 lekë për gjithë punonjësi i duke përfshirë edhe inxhinierët? Kjo është një gjë që nuk ka logjikë. Pse nuk ka logjikë? Sepse 260.000 lekë morën ata që ndenjë në shpinë në luftë. Kurse ne normalisht kemi qenë luftë në kuptimin figurativ. Sepse çdo ditë kemi qenë në punë, kemi sakrifikuar duke ikur 20 vete në makinë për të shkuar në punë, duke ikur në kemë për orë tëra për të arritur qëllimin dhe prodhimin, dhe më në fund, në ajapin të vendimin e famshëm, i cili ka indinjuar jo vetëm ne, po të gjithë administratën dhe gjithë tjera, pavarësisht se disa prej tyre prej frikës, prej presionit, për gjëra tjera nuk shfaqen këtu, por çdo njëri nga ne është indinjuar, sepse është pa drejt, nuk është njerë ligjore, si mundet që, ndërkohë që ne kemi një kontrat, kemi një rrog të parashkruar, në mbajnë në pagën, ndërkohë që ne kemi që në punë. Ndërkohë që prodhimi ka vazhduar dhe ndërkohë që kjo gjendje, kjo kolaps i krijuar nga mbetja e naftës në përdepot tona ose nga moshitja, ka krijuar gjendje. Por kjo është çështje administrimi, ne jemi administratorë. Po të ishim ne administratorë, ndoshta nafta do ishte shitur. Ose do ishte shitur, por ata të parët nuk e shitën dhe nuk e shfajon. Pra, po thuaj që kompania është në vështirësi, e prandaj po bën këtë gjë? Po, kompania nuk është në vështirësi financiare. Kompania është kolaps në mënyrën nga ana teknike. Inxhinieri mund ta sqaroj më mirë këtë pjesë. Po, Suela. Ndërkohë, do të ndjekim edhe intervistën e zotit përparim shehu në qoftë se nuk gaboj, dhe të shohim edhe se si është reagimi ti. Kemi kategori punojësish që protestojnë sot. Ata që do të marrin pagën e luftës, pa drejtësisht si pas tyre, dhe nga tjetër janë punojësit që janë përfshirë në reformë, në reformën që përbën Alpetroli, dhe janë një numëri konsiderues në shkurtimesh, kam zotin përparim Sheu, i cili ka qenë edhe drejtues në disa sektor të Alpetrol, në disa ndërmarje gjatë viteve, me eksperiencë të gjatë. Sa janë punojësit të cilët janë shkurtuar ose do të shkurtohen në të që quhet reforma e fundit e bërë nga Alpetrol? Tani, para prakisht një, që shta dhe para forësit, Siriu, punojësit e naftës, me shpallin e gjendjes jashtëzakonshme, kanë sakrifikuar në mënyrë jashtëzakonshme,
për të mos thënë dhe ka shkelur rregulla për të gjendur në punë. Çdo gjë i kanë arritur sa interesit tyre dhe për dispozicion që ata kanë patur për të mbajtur ato fluturë që kanë një jetë të tërë që punojnë. Dhe për të themi për së paku, sidomos Gorishti dhe vendburimet e që po në Firit janë mbi 40 km largë. Dhe kuptohet çka kosto ka për punën që ne thjesht të shkojnë në vendin e punës për të prodhuar naftë dhe kanë prodhuar gjithkohë. Pavarësisht ajo që tha zotëria për keq menaxhim mendoj unë që na ajo gjendet sot për efekt vendi. Domethënë jemi në gjendje të ndalur se s'kemi ku hedhim naftë. Kështu që çdo që tjetë, prapë punon si janë duke vajtën punë. Me gjithatë, për të zbutur edhe elementet, se do t'jemi të ndërgjeshim për efektin e gjendjes e jashtëzakonshme, për të zbutur këtë element, na u dha urdhër, unë shemë, që jam moshe vjetër, na u tha që juve do t'a drejtojnë që unë jam shef sektorin në Avaro Shtus. Na u tha, ju dhe nuk do meni pagën se marrin ca suplementare për efekta ati dote, ushtim, diçka, nuk do meni këto, po me qënë se juve drejtojnë i punët ashtia, do meni minus këto. Vëram dhe akord që të ruhe, që të ruhe me dhe shëndetë e pak të. Mbrem bje e shapur një lajmë edhe një e-mail që të gjithë punëtorës, nga i madhi, dhe të ki voglit, të ki madhi nuk e ti, po dhe të ki voglit, në administrata, të marrë një pagë lukë të ishe 6.000 lekë. Qeveria edhe ka bërë shumë një që ka farë, njërzit e trektis, që ka dhe në pagë edhe 400.000. Ani, qa do bëj unë me 26.000 lekë, qëfar do bëjë që ka 4 fëmijë, që ka shumë edhe ka shkuar në punë atje edhe ka sakrifikuar. Kjo nuk është drejtë. Atëherë, vazhdojmë tek pjesa tjetër sepse ku patëm edhe punonjës të cilët protestonin për shkurtimet që ishin bërë. Sa si tani, ne që dim neve se ne jemi na nuk po kemi dieni. Ona është mënyra e menaxhimit e tillë që neve kur të na vi pas mataja mund të kemi në shtëpi. Kështu që nuk ka. Çka dikush bën do heqë këtë. Nuk ka transparentë. Po të futesh aty në mes të njerëzve punëtorëve që janë nëna me fëmijë, që kanë na 40 vjet që punojnë, i heqin na punën. Pa asnjë lloj të ardhur. Alpetroli është dëshmitar i shumë reformave për 30 vjet. Po të gjithë kanë ikur pak a shumë në 8% raste të kënaqur. Shteti i ka ndihmuar, i ka çuar alternativa të tjera. Edhe në një pjesë e mirë aty 8% kanë dakord, pa marrë diçka. Në anë ekonomike, për të mos arritur, ka gjithë rrallët. Kurse kjo është një taksative, si pas kodit punës, 2 muaj të lajmëron, 2 muaj para, të tërgon zarkin, të kështë. Kaqë. Përsa i përket, pasaj, menaxhimit, unë kam rezerva mjaftë të thella. Pasë o sola me ashpër me ju si gazetare, që o thashë që juve, e të tyra juajt në mbronin e, se taka shumë si televizion komtar, neve kontribojnë për ju, që duhet të vini me rastu, edhe si kur mështë këtë probleme, juve duhet paracitem. Mështë shkoni këtu në sforte, shkoni ati e të fusi, shkoni të dotje në njësë, shkoni të investimi, shkoni të efektiviteti këtyre, njësë këse pasurije komptare. Pasurije komptare, po. Unë mendoj që unë do të shkruj edhe kriminës, e do të shkruj në faqin e këtia, e do të jathen të tëra ato, elementet e mi, që edhe aji të marim asë. Po, para vrakisht unë të thashë, që unë kisha shumë besim. Janë sa konë, po të asinë. Unë isha drejtor, 4 muaj dhe është dërheqë. E pashë që ishin, linjat janë, nuk janë në ndërkimin e duke. Edhe, prandaj, transformohen të njësë të tjë, edhe thuren, lëjloj, kështë të shëthemi urbane, edhe i egzageron. Por, fakti, baza vërthamë, e, që ka problemë. Faleminderit. Pra Suela, ashtu sikur se e tha zoti Shehu, është një pasuri kombëtare dhe për këtë arsye janë dhe të irrituar dhe të shqetësuar, jo vetëm për faktin se po marrin një pagë lufte në mënyrë të padrejtë, duke qenë se kanë qenë në punë dhe duke qenë se ashtu sikur se u shpreh edhe njëri nga naftëtarët kanë qenë në luftë praktikisht sepse kanë punuar në kushte të vështira, por nga ana tjetër edhe për atë që një pasuri kombëtare po menaxhohet në mënyrë jo transparente, duke bërë shkurtime në mënyrë jo transparente dhe duke i hedhur njerëzit, por që kanë punuar prej vitesh në sektorin e vështirë të naftës, duke i hedhur praktikisht në rrugë. Kjo është situata, nuk ka ende asnjë reagim nga autoritetet drejtuese të Alpetrol në lidhje me atë se çfarë do të bëhet me ata ashtu quajturën pagën e luftës që po u jepet naftëtarëve. Nuk ka të dhëna nëse do të kthehet ky vendim, por ka një qarkullon një le të themi një informacion jo zyrtar
se do të ketë të paktën për pjesën e punojësve të terrenit një kthesë, pra do të jepet paga e plotë. Megjithatë, kjo mbetet për të parë, sepse deri tani edhe ky informacion që ka qarkulluar jo zyrtarisht, ka qarkulluar pikërisht menjëherë pasi ka filluar, ka nisur protesta dhe grumbullimi punojësve këtu në përpara zyrave të Petrol, kështu që mbetet shpresojmë, për të parë. Shpresojmë që kjo protestë bëj autoritetet që të lëvizin edhe ta dëgjojnë kërkesën e tyre, përderisa këta punëtor pretendojnë se kanë shkuar çdo ditë në punë, madje duke përshkruar edhe 40 kilometra në këmbë apo me mjetet e tyre në mënyrë që të mbërrinin në orare për të bërë ditën e tyre të punës, së cilën nuk e kanë lënë asnjëherë. Të falenderoj Valbona ty edhe zotërinë Siri Mustafaraj dhe Përparim Shehu që na dhan këtë intervistë.